Në 15 institucione parashkollore që ndodhen në qytetin e Korçës për të kryer regjistrimin e fëmijëve, është kusht kryesor dorëzimi i certifikatës së vaksinimit. Përpos dokumentave të tjera të nevojshme për regjistrimin e fëmijës në Çerdhe apo në Kopësht, prindrit duhet të marrin certifikatën e vaksinimit pranë qendrave shëndetësore, e cila vërteton se fëmia i ka kryer të gjitha vaksinat sipas kalendarit shqiptar të vaksinimit. Para se fëmijët të regjistrojnë kur kanë mbushur moshën 3 vjeçare, ju kërkohen dokumenta certifikata dhe përpos këtyre është e domosdoshme dhe kartela e vaksinimit. Në Kopështin numër 6 në qytetin e Korçës edukohen 48 fëmijë, të cilët kryesisht vijnë nga komuniteti rom. Sipas edukatoreve, edhe në këtë Kopësht është aplikuar rregulli për certifikatën e vaksinimit në prag të regjistrimit të fëmijëve. Në rastet kur fëmia ka vaksina të pabëra, në bashkëpunim me pediatrin e qendrës shëndetësore merren masa për kryerjen e tyre. Nëse nuk e kanë këtë certifikatë në Kopësht, i regjistrojmë në bashkëpunim me pediatren e fëmijëve derisa kryhet vaksinimi dhe na i sjellin. Mbahen për një periudhë kohore, por me kusht që të kryhet vaksinimi, por në përgjithësi të gjithë fëmijët janë të vaksinuar. Apeli për kryerjen e vaksinave sipas kalendarit të përcaktuar vjen edhe nga një nënë e dy vajzave. Dy çupa, njëra në Kopësht, njëra në shkollë. I kanë kryer vaksinën? Po, po, të gjitha. Në momentin e regjistrimit në Kopësht dhe në shkollë ju është kërkuar vërtetimi vaksinës? Po, ajo është e para që kërkojnë e vaksinimit. Vend i bëjnë vaksinat, ato i mbrojnë fëmijët vaksinat. Është e domosdoshme për fëmijën. Sipas informacioneve nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor në Korçë, rreth 360 fëmijë të moshave 1 vjeç dhe 5 vjeç ende nuk e kanë kryer vaksinimin apo rivaksinimin MMR, që i mbron nga sëmundjet e fruthit rubeolës së shytave. Këta fëmijë janë mjaft të rrezikuar tashmë që rastet e para të fruthit janë shfaqur në vendin tonë.